Tensionet në veri të Kosovës shkuan drejt eskalimit në ditët e fundit të majit. Serbët lokal po protestojnë dhunshëm kundër kryetarëve të ri të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Dhuna filloi kur protestuesit u bërleshën me policinë e Kosovës dhe KFOR-in, duke përpjekur të ndalojnë kryetarët e katër komunave me shumicë serbe që të nisin punën në godinat komunale. Sipas raportimeve nga policia e Kosovës, protestuesit e dhunshëm kanë përdorur mjete të rënda, koktejë molotovi, shok bomba, madje janë dëgjuar edhe të shtëna. Dietra pjestar të KFOR-it mbeten të lënduar, ndërsa arrestuan disa protestues të dhunshëm. Serbët lokali bojkotuan zgjedhjet e jashtëzakonshme për komunat në veri. Ato u shpallën nga presidentja Vjosa Osmani pas tërheqjes së serbëve lokal nga institucionet e Kosovës në nëntor të vitit të kaluar. Zgjedhjet e caktuara fillimisht për me 18 dhjetor 2022 u mbajtën me 23 prill. Kosova dhe Serbia arritën një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve në 18 mars të këtij viti në Ohër, marrëveshja të cilën e aprovoi por nuk e firmosi Aleksandar Vučić. Mes të tjerash parashikon edhe formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Të dyja palët akuzojnë njëra tjetrën që nuk po respektojnë detyrimet e marrëveshjes. Veriu i Kosovës është vatur tensionet që nga viti i kaluar, ku Kosova ndaloi përdorimin e targave të Serbisë brenda territorit të Republikës së Kosovës. Serbët u përgjigjën në barrikada, ndërsa përshkallëzimi u evitua pas një marrëveshje të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian.